Që bëhet? Këta se të Si më shkon gjonat? si e? Si e të Mirë, nga keci që kësot. mirë pa eci? O, shumë nga keci kishim sot. Kishim edhe kështu fushat papa me Durim Gjaku me ambasadorin italian. Nga që ndodhin krizat, ndodhi tërmeti harum çdo gjë tjetër. Ndodhi kjo harum tërmetin dhe çdo gjë tjetër. Ndërkohë që Europë ka nevojë për gjak telesemikët, spitalet ka nevojë të bëjnë operacionet e tyre, qyteti ka nevojë të pastrohet, kështu që nuk duhet që një krizë na heqë tjetër. Çfarë thot Fresku? Mirë kryetar. Situata është mirë. I kam pa ato postime vendimet shumë Dhe mirë. tash kemi bërë 263 familje shërbime të presim. Kemi ndihmuar familjet në nevojë. Kemi rreth 122 pensionistë, domethënë, nga këto 51 janë pensionistë që jetojnë vetëm. Të gjithë ju kemi ofruar shërbimin e dur, domethënë kemi trajtuar me pagë ushqimore. Janë kryesisht familje të vjetra të lagjit apo janë familje edhe nga këto pallatet e reja? Pallatet e reja. E gjithë Fresku po fush për bëhet Po, e di. domethënë është zonë kështu. Dhe kanë produkte të gjithë. Kemi ndërthuar edhe punën me administratorët e pallateve. Domethënë kemi marrë kontakt me administratorët e pallateve. Domethënë secili e di eksaktësisht sa pensionistë ka, telefona gjë. Lidhsa po të njëjtën gjë kemi bërë. Me pensionet s'kan pas probleme. Jo, s'kan pas problem. Bravo. Njëkohësisht edhe kemi pas edhe mbështetjen shumë të banorëve tut të Fresu, veçanërisht sepse kur kanë pas marrë informacionet, domethënë që kanë tresh që janë pensionistë të vetmuar, Po. kanë marrë telefon dhe kanë kontaktuar dhe Ku jemi? Futemi këtu? po do futemi këtu. Kemi kontaktuar me ato dhe kemi shkuar, kemi dhënë ndihmën e nevojshme që kanë pasur. Hi, Brin. Si quhet? Se shumë e sa. Do shkoj që jetën vetëm. Sa ti dytë në tërë? Alime, si kalove? Si keni qenë? Rosh. O, qa kënaqësi. Si po shkojnë punët? Mirë. Jeni mërziti qik, e ti? Shqiptarët nuk janë mërzitur ku. E ti? As nga lufta që u bë, as nga çdo gjë nuk mërzitet. Po ky virusi që ka një kolonër që një flagë e madhe që na futi brenda në shtëpi. Faleminderit shumë. Me shëndet si keni qenë? Keni pas temperaturë? Po, jo, s'kemi temperaturë. Si je ti? Çdo më që të shoh. Po do ta komi tamam kur të mbaroj fundja. Po. Shumë. Përshëndetje. Zoti kryetar, kohën e luftës, populli ynë të shmëri trimëri, edhe në quri. Tani në kohën e kësaj kolere, kemi afirmuar kushin. E di. Kemi treguar në sy të botës se sa vlera kemi si popull. Shiko, do kaloj edhe kjo. Do jetë si një prallë e vjetër kur ta tregojmë. Rrethët që kemi, do kaloj dhe do kaloj shumë mirë. Shiko, Me ndonjëherë kemi besi. edhe kryeministri se ka të letë që t'japi urdhra që të rinë brenda, po është e vetmja mënyrë. Kjo është një nga ato betejë që sfitohet me pushkë, kjo fitohet në divan. Jemi shumë të lumtur Të lutem. për të gjitha çka kemi marrë. Më vjen shumë mirë. Gjithçka që është ka marrë kryeministri është për të mirën tonë. Se kjo është Vjen shumë mirë që e kjo është kolerë që ka mbyllur krejt botë. Eksakt. Po bitë Shqipes, të kësaj Shqipe që ne jemi, në përvendet e botës treguan se kush janë. Treguan vlerat e kombit të tyre. Dhe këtu në Shqipëri lanë disa Shqipe të tjera, lanë disa bitë Shqipes të tjerë që me programin e tyre po luftojnë që të gjithë ne të kalojnë këtë. Në ka pas zoti, edhe me mjekat, edhe me infermierët, edhe me policinë, edhe me ushtrinë. Ju falenderoj shumë. Keni disa ushqime të shportës, kemi si dhe detergjent për rrobat. Për çdo nevojë do përgjihet sa mirë. Ju jemi shumë mirënjohës, Të lutem.
Ne kemi treguar që ne dim të japim dashuri edhe kur jemi mirë, edhe kur jemi keq. Kur jemi mirë është kollaj. Ashtu. Unë është dhënë dashuri tani që kemi ne. Kam vlerësim të veçantë. Të lutem. Vlerësim të veçantë, u kemi ndjekur në çdo hap. Të lutem. Faleminderit shumë. E bëjmë me shumë dashuri. Edhe unë edhe Sajmiri që ka me Faleminderit shumë. shumë për Sajmirin, faleminderit shumë për Klevisin, Po, edhe Klevin e kemi një. Na kanë marrë në telefon, si jeni, a jeni mirë. Ajo është më e rëndësishme se këto konsumojnë, pa ajo fjala mirë është më. Na kanë marrë ushqimet, edhe nuk e kemi ndjerë mungesën. Të lutem. Zemrat e nënave shqiptare janë kudo në për botë. Të lutem. Po ne ju jemi Sa fëmijë kemi? Ne kemi rritur Po. disa breza fëmijësh. Bravo. 2 fëmijë të tim shoqi dhe 2 të tjerë edhe ju. Po, 3 barqe. 5 fëmijë jemi shumë të mirë. Mirë. Po, pleqëria i ka këtu, jemi të sërë. Vetë merri ilaçe? Marim shumë. Merri ilaçe. I keni marrë për të muaj? Po, më ka vajtur Sajmiri, mi mori ilaçet, Bravo. një kokër që unë do ta merja se ka të Po, lupi do të një herë në muaj, Po. a i shkoj me vrat, Bravo. edhe jo vetëm kaq. Për çdo nevojë sa të vazhdoj kjo histori, ne do jemi Jo prontë. vetëm kaq, po kam shkuar, unë kam menduar telefonova për diçka, se kam kushtet të Po, tjera, po. dhe mendova se kishte. Po. Dhe Klevisi, ky djali Po, që na që shërben, Klevisi që koordinon. shkuar, i ka blerë me lekë ti, i jam një njose. Bravo, më vjen shumë i qenë. Lumë nëna që ka bërë dhe lumë ne që kemi. Nuk bëhet puna pas skuadre, po s'kisha çuna goca të mirë, nuk bëhet. Vjen shumë i qenë. Për çdo nevojë do na thoni. Të lutem, Dakor? Koronavirusi, ne dhe nuk në zhduk do tradita që kemi si shqiptarë. Të lutem. Shiko, do vinë, më dëgjoni. Një karamele. Mirë, një karamele do të. Po një godrakis ka parë. Jo, se me një sot. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty. Gëzohem shumë që të pash. Do shihemi tamam kur të mbaroj lufta. Faleminderit. Allora të lutem, o sa bukur. O sa bukur. Do, faleminderit shumë, do të marrë vetëm një karamele. Faleminderit. Turoj gjithë të mira, mbarësi, shëndet. Jemi krenar për Gëzohem që krenar për punën që bëni zoti kryetar. Faleminderit shumë. Për kushte, për të gjitha çka ka marrë kryeministri jon. Ai po bën maksimumi, kjo është e sigurt. Për çka kemi dhënë në vite, unë mësuese kam qenë. Po, vjen mirë. Jam shumë krenare që Sigur ta dija që isha mësuese, se faleminderit shumë. shqipe arrjedhshme e pastër. Po, faleminderit shumë që Çdo ne gjithë të mira. mësuesit kemi edukuar ju bresa. S'kemi dalë tani aq keq sa. Faleminderit shumë. Gjithë të mira, shëndet, ju pafshim, ju pafshim. Faleminderit edhe për ju. Pafshim shokë. Pafshim. Конечно. Повезение, салют. Готов. Ты факт. Все, Сигалют, вот ты вес, пускам чан. Come apsicuditor să facă странно это. Нет, тут треба делать пасшмая потайкам фунус на силу творчества виден долг. Добро сходить в моменте до контакта, там на радио школа, да? Давай планова. Вот надо было планова. Потом балла. Кандидатура стратегиком. Sotir, si ka lodhen? Si të kam? Me lule në dorë. Unë ja bëjmë. Falenderoj shumë. Si ke qenë? Përshëndetje. Po pse patriot, të jeni më origin? Unë kam përruar në uzine Poliçani. Jo, po, që kemi patriot tamam. Unë babani kam në ndin, ka bëra. Me para skuar. Po, në tërpon. Po. Mirë të shrejo. Po që kam që fëmijë që s'kam shkuar. Piloti, pas të spajit. Po. Që kemi tamam tanë. Përruar në uzine Poliçani. Po sa vite ke këtu? Këtu 15 vjetë. Shumë mirë. Keni ardhur këtu direkt apo keni qenë në vend të tjera? Në uzine Poliçani kemi ardhur këtu, kemi gjetur
edhe këtu në Vlorësi. Shumë mirë. Edhe Tiranësit mos murrimin e ju si labën e kamanit të borit, njerëz të botë, njerëz të pritshëm. Tirancët kanë zemër më të madhe, nuk e di njëri. Me shëndet si ke qenë? Pa ashtu, më shumë në Keni pas temperaturë zë një gjë nga të shqetu? kështu jo. Temperaturë jo. E, Sa jo shenja para e temperaturës, për të si të shqetu. kenë problemi në gjenë. Kështu që duhet rini brenda. E kam me shumë merak që të rini brenda se burmosha juaj preket shumë shpejt. Në kanë marrë telefon në Bravo. aten që andi me kemi, s'kemi të shtejnë. Bravo. Kanë marrë. Po ilaçe merrni? Edhe ilaqet kemi ndërkuar. Klebi, vinë këta Klebin e kemi djetë fantastik. Klebi që mbulon pallatin. Si më merë gjithmonë. ushqime që do të meni tëra, dërgojmë dhe lajmari, lajmir, mbushim telefonata. Mbushim e telefonit që të keni një komunikim. Kështu ti. Perfekt. Do të themi një gjë që këto politikë në shumë po na jepni një shembull të mirë, ju të rinj që na kryeministri që burr shqiptar i moshën 200 vjeçar të jetë, ato këshillat që thotë ai do t'i jepni neve juve. Eksakt. Kemi më të moshë. Shiko, edhe ai nuk e ka të lehtë, i thotë njerëz arrini brenda për të lëvizur dhe Se po them, ato por në njerë do të thuash gjëra që si pëlqen veshi, po që herë në vend do të shpërblej historia se ke marrë vendime të drejta. Jo, ato që propozon ai do t'i propozojnë neve juve të rinjve. Po, eksakt. Neve në vend që t'ju falënderojmë. Nëse brezi juaj e bëri luftën, e bëri sakrificë. Po prandaj Tash i ka kalu stafeta. ne do t'ju mbështesim, t'ju ndihmojmë. Falenderoj shumë, do t'i them te kryeministri, se ai ka nevojë për fjalë të mira. Është bërë Tirana, veri ato që thonë edhe, ata fiqë të shinë ti, ata të më mirë. Shiko, kush është Edhe ritmi? kam kemet këtu nga mali të morin me pulle, si më kemi të na tetet, na to pingat me tetet, të mësojnë këta Shiko. të shodjem, se sa i miri i di, se isha këtu rritur, dhe ato në kanë bërë shumë mirë me vend. Falere që to. Kush është ritmi vujtje, e po dhe çik më i mirë. Po. Ai që rritet ditën ja kanë bërë gati, ai se kupton çfarë do të thonë vështirësi, çfarë do të thonë nevojë. Falenderoj shumë për të ndafilit. Gjithë të mirat, Ne kemi rregullaj se kemi simbol e partisë. Urimin e gjithë të mirë. Do të takojmë kur shirohet atë. si jo do të vi për aki këtu. Do vi patjetër, se rakia. Ose do vend tek Salina këtu. Shiko, këto tironcit janë mirë për miqësim, për mikpritje, për gatime. Këto punën e rakisë ka ajo gjinaia jonë. Këta të doktora mio, nëse shkon para e s'vjen hiç. Do i themi të vit, ke nevojë për doktor, apo për mohabet? Kemi një të mirë. A, keni shokun tuaj. Vjen shumë. Jemi në të kënaqur. Më vjen shumë. Do t'i përqafoj kur të vijë në tjetër. Gjithë të mirë. Shëndet gjithë të mirë. Keni shënë një çik detergjent për rrobat e për to. Janë ca ushqime, ca fruta, ca kavanoza, sheqer, miell, vaj, krim, gjithë ato gjëra. Se ne të vetë muari jemi. E di. Po fëmijët ku i keni? Po nuk përbet ata. Ku jetojnë? Çfarë? Në Gjergji, edhe aty është shtëpia. Po jeni në telefon, flisni në telefon. Mirë, shumë. Sa fëmijë keni në Gjergji? 3 fëmijë. Ku i keni? Në Aftin. Edhe atje kryetari i bashkisë ka marrë masa të rrethta, kështu që duhet i thonë atyre mos të vizni se ngelin një kufi kot. Çfarë nevojash keni ju? Kemi qenë diku kështu. Ah, okay, shenë, duhet oficeri. Tash jemi dhe Po njësoj ja, shive, drejt, finc. jam kështu po. Oficer, tamam. Jam kështu. Mam oficer. Unë që Po dhe tani ushtria po sillet shumë mirë. shumë. Po themi. U rikthye lavdia ushtrisë. Shtrija, mjekë, po zotë. Olga Algerta kanë qarë, ushtria, Jam zakonisht. njëtër, policët shumë të mirë, kështu që më në fund u rikthye shteti siç duhet. Po bashkia që shojnë. Edhe vullnetarë, po. Po vullnetarë, jam zakonisht. Shiko, po pan kryetarin e bashkisë, po pan kryetarin e njësisë, Ashtu. Klevi do imitoj këta. Ata të herë do imitojnë Klevin. Kështu që secili imiton të parin që ka sikur. Unë imitoj kryeministrin kur ai është i përkushtuar, kështu që siç drejton koka, shpërndahet. Ti ke trashëgimi nga gjyshi. E kam, familja oficerësh. Ai si që vale vite me këtë konstruar unë ti kam histori të vjetër me ta. Kështu edhe Gjermani këta të tërë edhe shkon në trashëgimi, edhe këta. Më vjen shumë mirë. Ju përqafoj fort në distancë herën tjetër për vërtetë. Do pinda ja kisën e parë. Hajde, shëndet, marsi. Marsi. Sa njerëz. Je pas kanë fije të Është bërë kryetar respektimi i zonës kryetare. Në gjithë rrugisat që shkon, kemi kryetar. Jeje. Çështja është që gjithë njerëzit duan që të bëhet dezinfektimi kur janë zgjuar ata. Po. Për shumë ajo çuar tani mas dreke, thotë se s'vjen dezinfektimi tani, ndërkohë që unë i pash video që mëngjes ishte bërë fresk.
Shumë veta kështu thon. E them Çështja është 1 milion veta duan kur zgjon ata, ndërkohë që këto punë bën në mëngjes që s'ka njerëz, po i mushën me kimikale gjithë njerëzit, pa gjithsesi substancë. se vëmre edhe gjatë. Kështu duhet me jasëru njerëzve. Dezinfektime ndodhin në darkë, edhe në mëngjes si në të gjithë botën. Në momentin që janë rrugët plot, ne do ja vëmë tytën e kimikateve në Të mund të duhet se gjithsesi është substancë, nuk pavarësisht është e aprovuar, por është e aprovuar jo ti rish ta shohësh në sy. Megjithatë, shumë mirë ka shkuar tani, vetëm duhet ti banorët kanë qenë shumë bashkë. edhe njerëzit duhet të sqarojnë. Ne bëjmë dezinfektimin, po deri tani në 400 ca infektime, të 400 cata është gjetur njeriu që ka dhënë njeriu. Pra si ka ardhur njeriu nga toka, kështu që ai çfarë thotë? Ai thotë, "Më bëj dezinfektim", vetë ishte pa maska, pa gjë, dhe ishte ul në stolma tjetër. Ndërkohë se kupton që gjasat janë 100 herë më të mëdha t'ia japi ai tjetri dhe gjithë kolegët e Domino's aty, se sa asfalti që deri tani s'ka infektuar njeri. Kështu që duhet me i thënë njerëzve, "Ore, mos u kapi dalldia." Ajo bëhet për rrobat e për gjërat që mund të kenë në sipërfaqe, për aq orë sa mund të rivirusi, kurse te organizmi i njeriu, pra ajo kaçë Domino's aty. Po. Ai marvria ishte futur në fushë të minuar. Çfarë thoshë? Gjithsesi banorët këtu kanë qenë shumë Bashkëpunues. shumë bashkëpunues. Edhe kanë ca orë të aerimit ashtu do bëjnë ato tyrën, pastaj duhet që të futen. Edhe kështu ambientet e këto domethënë kanë bazë sistemin. Do vetëm çik durim kjo histori. Domethënë tani që ka filluar përmirësoni çik statistikat, Edhe një pjesë që ka qenë pa bindur ose kështu e ka kuptuar që është vetëm në mënyrë do thonë që ato që ka rekomanduar organizmi OBSH-ja, sepse në mënyrë tjetër s'ka. Komandant, si e komandant? Si të kom? Sta jap do dorën se s'lejo. Po ta lekët këtu. Shofer jon jam. Shofer jon Velia jam, po se heshot maskën. Tironci ju jam, qa bëhet? A e lodha e mërzit. Hajdu li që këtu të bëj që më. Pse? Po pse më tica këto për? Po një më pse tica këto për më dojtë për zote, kur vindim kur vdesin. Ku kemi gjonë dorë? Po. Si? Edhe Samirin ka të rëgu. Po pra, Samirin tha duhet me shumë të kuj shokën tonë. Që Samirin tha do shën që aji që ka realisht në vojë, jo kështu po. Që pra ne prej Samirit... Ashtu o? Si shuas? Në me kënë? Jo, s'ka thonë gjë për zotë. Vetëm Samiri sot më tha do shën ke një gjyshë jonë që kemi njëri të mirë dhe që është realisht në vojë. Një plotin, po. Ashtu o? Shumë mirë. Shumë mirë, një më rritë se jo. Plotidën, shkulli treni Ilda. Po, aja ka Ferhati. Nga baba, e në bushka nga buri nga Korça. Po, vjen shumë mirë, jo nuk ka të regu. Nuk ka të regu se dhe Ilda. Super. Sa të kesh nevojë? Shumë të kemi të shkëqyrë. Shumë të mirë. Kemi ti që janë... Tani ilaçet keni marrë ilaçet e tjerë? Ilaçet keni marrë? Okej, nuk gojë. Shumë mirë. Domethënë jo, flas to që jam me rimbursim, këto i kemi. Se dhe Gerta ka punu shumë fort që secili mjek t'i sjellë edhe me rimbursim edhe. Ke nevojë për ndonjë gjë tjetër? Po për to kemi sjell boll. Kemi sjell edhe çik detergjent. Jo më për ty, se ti i caktos dhe punë, punë të zotit, si caktos nuk bëhet një gjatë është shumë e rëndësishme mos të dalë nga shtëpia. Bravo, do më thënë, me zemrën që ke ti dhe me mushkit që ke ti, s'bën me dalë se është me bo gafë, me bo gabim, s'do bëjmë gabim. Bravo, s'ke për dalë që të shik, tuke ushqime tada, tuke ushqime dhe shportës, kedi qik detergjent për robat dhe për dezinfektim. Shumë mirë. Kështu që ti do rish mrena, ta fitojmë të betej, pastaj do vinë pimi Iraki bashkë.
Ja që bëj kafe se Jo, po nuk prim dot. Jo se kemi qenë disa shtëpi, po do ta sjellun rakijën deri. Mi bët falja gocës se teme. Do t'i them edhe gocës fare, do kam një rakit mirë bo ai në kryetarim Arbi Mazniku që shok me Ilden. Arbi e bo vetë raki, do të sjellun rakijën. Ja. Sot marrim këtë. Ti kafen unë rakin. Të du fort. Hajde, faleminderit. Shëndet. Shëndet. Mos më din nga shtëpia. Hajde, shëndet. Të gjithë kemi caktuar një vajzë aty që i kontakton her pas here të gjithë të moshuar pensionistët. Po, shumë. Edhe nëse kanë nevojë edhe për blerje të ilaçeve ose për ushqime. Se mund të ketë nga ata që i kanë mundësit, po thjesht ju duhet dikush me dalje me i ble. Po. Ne kemi krijuar shumë mirë atë pjesën e Po ky ziu ka fëmijë? cili? Ky që ishim të shiju? Po, ishte. Mund ta ndihmoj edhe fëmijët me gatuar me gjona. Ja. Po e ka fëmin paralizum, edhe fëmin e ka. Edhe gruan edhe Po. edhe vajzën, një ziu. Kryetar, çdo ndihmë dhe çdo gjë që kemi bërë, domethënë ka shkuar në destinacion, domethënë tek njerëzit që kanë nevojë, ke njerëz që kanë më shumë probleme. As diskutoj fare. Që nuk është abuzuar as në një sekond. Edhe kemi të quar edhe ndihma ke njerëz që kanë kërkuar që s'janë në gjendje të tillë. Po. Edhe ju kemi dërguar. Shiko, edhe njerëzit duhet me thonë. Do japim prioritet atij që është realisht halexhi. Të familjet janë realisht kush ka persona aftësi të kufizuar. Ktu jemi? Është drejt. Kush ka persona aftësi të kufizuar? Kush ka pensionista? Atjetër do kemi thënë, po shqyr zotet Se ku shef të çuna triti tu Lali. Nëse ti jemi Marlboro të bardhë në gojë, edhe se hiq cigaren nga goja. Mos ja ha riskun një që është halexhi dhe pensionist, s'ka rrezik. kemi krijuar të mundësinë që të ndihmojmë gjithë kryetar. Kjo ka qenë pjesa jonë më e mirë. Nuk i kemi parë në atë sensën, normalisht do t'i shohim, po edhe kur është shikon dikush që të kërkon një ndihmë ose kështu, jemi detyruar që ta Tjetër më që diskutojmë. t'ia dërgojmë. Shërbimet normale i fillut njësi, ja? Po. Kemi filluar. Shumë mirë. Do të filloj dhe gjendja civile, fillon me pasaportat, Jo, fillon. aleatit sot nuk ka ardhur, nuk e di, do vinë dot pasaportët për nesër. Duhet me bëj njoftim sepse ka, jo se po lvizin njerëzit tani janë gjithë kufit e mbyllur. Ka pas njerëz. Po duan për shembull kartën e identitetit, megjithëse kryeministri ka bërë shumë qartë që vlen ende të vjetra. Kështu që s'ka asnjë arsye më dynd. Po në momentin që hapen të fillojnë avashavash të marrin shërbim. Kemi sqaruar, kemi edhe banorë që kanë kërkuar ose nëpërmjet telefonit i kemi kontaktuar. Si kalove? Ajo lodha e mërzit. A të vion lartë që mos mundohesh? Hajde urujt Zoti, Se është një qikaron. urujt Allahu. Zoti është Si problem. e qanë? Mirë, si jeni ju? Ku ti qoj këto? Një të lejtë se. Ka së bëjle ty mos të. Si e? Hajde urujt Zoti, urujt Zoti. Ja, po i vej këtë. Faleminderit, Zoti urujt. Allahu ju është problem. Mirë, si Ajo lodha e mërzit. nga pak. E di Si që keni të punë? situatë e vështirë, po. Nga Sa kaloj. veta jeni në shtëpi? Unë me burin e me i fëmijë në balet. As në punë, as në pension, atë e kam bërë për në përsyt, vetë jam me gjitha. Si ka dalë operacionin ty? Po qka, mirë është shëqyrë mirë, pakën shef. Po. Ku e ke bërë operacionin? Njërin e kam bërë klinика private, tjetrin e kam bërë në... Nëse po e ka kontrollu mjeku ka dalë Po, mirë. po, mirë, shef. Jo, 100% po mirë, Po, mjafton. e ti që ke pas hallë po, po dojë që durim. Dorim të bajnë, me Zotin para me ju, Po. dorimi do ta bajnë. Tani çat kemi në dorë, ushqime, ilaçe, ne kemi dispozicion. Zoti, urujt Allahu. Sa mirë kanë djalë fantastik, gjithë në Ka fakt. Sa gjithë mirë. Zoti mua më kanë nderuar, më kanë respektuar. E di. Me të drejtë Zotit, me të gjithë këta. Nuk i zgjidhem dot të gjitha hallet, Okej, po sikur gjitha. me heq 2-3 halle, Mjafton, dy halle më pak. Mjafton sikur një llafi mirë, aman të keqen, se jemi të mushtuar edhe Po ilaçe merrni ti? unë i marr ilaç, marr ilaç, për çunë, dhe pakin marr Spiradal, I ke për këtë muaj? po i kam. Nëse duhet shkon se mirë i merr. Jo, i kam, për këtë muaj i kam marr. Kemi kontakt vazhdueshëm. Po gjithë herët, me këto, me të thënë Po drejtën gratë shqiptare janë gratë forta. Jo, Breshavers, Ti ke kalu boll vujtje, po e di që do dalësh dhe kësaj herë. këto, po patjetër, këto më kanë ardhur, më kanë një mush shumë, me të thënë drejtën, nuk kam se të flas.
Vjen mirë. Dhe s'do të më dorëzo. Jo, Edhe nuk s'do të dorëzo. dalë. Jo dhe herë jo. Jo, nga shtëpia s'kam dalë me Shiko. të drejtë, se nga si jam edhe kronike me shumë, Po. edhe s'dal dot. Dhe Edhe je tamam kategoria që do dilesh më shumë. Edhe jam me fëmijë të smurë se la dot se e kam edhe me shqetësuese me kështu edhe ditore me ne. Edhe im shosh del dot në punu, kemi njerëz vetëm atë. Shiko, Presha ver zotit Për jemi mirë. për punën do kemi kohë me ushqetsu. Se të mirë këtë luftën, se Ta luft kalojmë do të fituar luftën inshallah pastaj. po mirë. kalojmë të mira. o Jam Zot. i sigurt që do kaloj. Ke nevojë për një gjë tjetër? Jo, jo, faleminderit. Kemi sjell ushqimet, ca janë të freskëta, ca janë të konservuara. Kemi sjell edhe këto Zoti ca u detergjent, ruaj, jo me la rrobat me u ruaj vizitë. Allahu, Zoti, Dhe Zoti. për çdo gjë do na thosh, se kam më shumë merak. O Zoti u ruaj. Të du fort, po do përqafoj tamam kur të vijë herën tjetër. Kismet kur Që gjithë ti herën marrë tjetër, ke punë. që të marrin puna. Komandant, Zoti ju shpërblet. Zoti ju shpërblet, Allahu. do i bindesh grus? Ha? Allah. Është i bind apo jo? Apo s'ka shans vogël? Ata. A je i bind apo jo? Po. Kjo është ministri i brendshëm. Aja. Ne të shtetit jemi kot, po kjo edhe unë kur marrë këtë punë leve pejgje në shtëpi. Zoti ju shpërblet, Zoti ju shpërblet. Jeni moft Allahu Të inshallah. gjithat mira. Mirat keni urujt Tani Allah. Samiri do vi më shpesh edhe për të parë çka keni nevojë, por edhe për i fjalë të mira i telefonat. Dhe pastaj kur të marrë gjithë kjo histori, shohim edhe këto problemet me doktorët, shohim edhe Patera. se do fillim këto ndërtimin e mastermind. Çfarë do bani? Do kjo do ketë mundësi pastaj me i angazhuar ca njerëz nga punë. Atë do të kishini mua edhe çika edhe për këtë krahun këtu. Gjatë as kismet. Se ke Kur të pas bahna mirë. Kur të bahna mirë, aman se e kam marrë, po hajt ma. Atëherë shiko. Kur të bahna i themi- mirë, kismet. Mbaroj kjo histori dhe i themi tyre të bëjnë një bypass këtu që shkon tek. Ata vëllit Allahu i mos. Se ata kam marrë me të drejt. Turoj gjithat mira. Mirat keni, Zoti Barsi ju inshallah shpërblet. dhe për çdo nevojë na ke pronto. Allahu ju shpërblet. Gjithat mirat. Edhe ty. Faleminderit. Komandant, mirupafshim. Shëndet.